Do të më vjen tani. Jo, nuk është. Do të thotë se pastaj kam. Do të majë kthymën, do majë kthymën. A majë. Mos bish në këmbë. Gjithashtu. Graziano, vaj vetë. Ti je ku? Ti je rreth këtu. Nesër do jem të kërcyrë, Graziano. Ja më duhet të cedë nga mirë. Sa fajmë. A më këtu ta shioj, ta shioj. Shioj tani. Se ja do të cedë nga mirë bjude. 15 vjetë lëftë. Do dali vetë, a jetë ishë do dali vetë. Do dali vetë, a jetë do dali vetë. A jetë do dali vetë. Shumë shumë një një shumë. Super djallë. A jetë do dali me men, a jetë do dali të mërkurë. Ta temo. Unë do i vëqë li vetë që a jetë do dali të mërkurë. A, në te ke kapë. Nu, asë të hendën, asë të prendë, të mërkurë. Të mërkurë. Të mërkurë e më në qësë. Dhe ti do t'i bësh valiqë. Dhe imagino të ndodhi kjo, të mërkurë. Jo të mërkurë, prit prisa, do t'a bëjmë e këngë, prende. O të po valitë, janë në si, janë në si. Edhe ti të pa mu një pojë valitë. E do të themë, do të qëllë e në kafe, zemë rullonë. O no. Mamë. Tu ishte fantastike. O, i do të ngelli duke nga trua shqirë, atë. A e rjollën shoshe, e ja ozë. Po pëse, atë i gjyra, po pas të e pëmë, sa të një një unë erë në shumë, në bëgjo. Unë erë dhe në bëgjo. Ani unë i thoshe ti që me në një njëshja, në një shumë. Me më thotë ma... Po pëse i thotë që së është? Po pritë ma... Pritë, që bëni një një një. Kam 4 vjetë në erë në... Që kam i rjetë dalë në shkibë. Që mamin e dhe në matër në dhe... Da? Po të ajo, në? Ja, rjene e shëpërë, përshu ma zinë gjithë, dhe ku se zhjodhë, ti zhjodhë i legjone. Ma në tonë që e rjene e rizikon e rizikon e rizikon. Pra po, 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 po. Po pa që si zhjodhë e në, në kërë shanë gjithë. Pa, në shumë se rizikon.